Të ndëruar shikues, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mirë se po takohemi edhe sonte në emisionin tonë Rruga e Ndriçuar. Sikur se dini, emisionin tonë Rruga e Ndriçuar mund të ndiqni çdo të ajtë mbrëma në orën 21 në televizionin RTI dhe në Facebook në faqen zyrtare të hoxhës Dr. Shefqet Krasniqi. Edhe sonte kemi nderin që në studio ta kemi hoxhën e nderuar Profesor Dr. Shefqet Krasniqi. Hoxhë, selam aleikum, e mirë se na erdhën. Aleikum selam, rahmetullahi wa barakatuh, mirë se gjej. Të ndëruar shikues, sonte do të lexojmë pyetjet tuaja që na kanë arritur me shkrim dhe që na kanë mbetur akoma pa dhënë përgjigje për to. Hoxhë, pyetja e parë thotë: "Selam aleikum, desha me pyet hoxhën e nderuar se cilat janë ditët që agjërohen këtë muaj?" بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه فلندرم الله ونما ذروار تبارك وتعالى بم سلوات في غمير صلى الله عليه وسلم بشوكتتي بفاميلنتي بتجهة مسلمان هذا مسلمان تسلة كان ديكو روغن اتي بورو تمال ديري صدق سيديتي ذاتا تسلة بين پاس نش ديري كيامت پاستاي Agjerimi i 30 ditëve të çdo muaji, në këtë muaj po çdo muaji, agjerimi i 30 ditëve të mesme, quhen ditë të bardha të kalendarit hanor, muajit hanor, është sikurse me agjerue krejt muajin. E që bie se me agjeru krejt vitin. Sepse e agjeren 30 ditë, një ditë për një ditë shpërblehet 10, nga se sevapi shpërblehet 10 fish. Wal hasenetu bi ashri emthaliha. Një sevap 10 fishohet. 10 fishohet. E ma shumë. Pra një ditë të shënën Allahu 10, 3 ditë 30. Dhe i bie sikur se me qenë tanë ku në gjiru. I madhe Zot, të bareke vë të ala, ka dashur që ümeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem të jetë ümeti mi përzgjedhur, këntu më khejre umetin, o kërgjët linnas, jeni ümeti mi mirë që jeni këtë dalë në sëpërfaqët tokës. Tani, si respekt, si ndërë për këtë ümet, u ka dhanë shumë sene. Mërana këti islami, këtë mërana islami qënë, u ka dhanë. Por i ka vequ për i popëve të tjerë. Ndërto, pak punë shumë se vapë, për specifikave, veqërive, që Zotë i ka vequ ümetin Muhammed sallallahu aleyhi vësallem, është edhe kjo. Punë pak e se vapë shpërblim të madhë. Shpërblim të madhë. Në Ramazan, për shambull, në Ramazan, agjerojmë një mujtët, jo ma shumë. Agjerojmë vetëm ditën, për para kanë agjerua dhe natën. Kanë agjerua dhe natën. Kanë agjerua ma shumë si një mujtët. Allahu ka dha një. Një mujtët dhe vetëm për i agimit deri për endim të djelën. Natën, hanëni, përni, qëka të dëni përni. Të zeqatë atje, lehtësim, Një shumë simbolikë, një shumë simbolikë. Të namazë, 5 kohë namazë, jo 50. A mon 50 vinë shpërbleje. Dhe kjo është me hadith. 5 kohë namazë në ditë, 50 vinë me shpërbleje. La ilaha illallah, 50. Me agjerue, na file, 3 ditë e mesme të muaj, që që vëmë ditë e bardha, që kemë të folë për to, e që është për qëllim, dita 13, dita 14, dita 15, e kalendarët hanor, kërë plëtësot hama. Por nëse ti këdo një ditë për ty në spesh punë, edhe masadej, më rëndësim rana muajt, me agjeru 3 ditë. 3 ditë, njerë, shumë njerës, ata që kanë prirja, apo që kanë vëllënet me agjeru, adaptohen. Kalitën dhe lafë se parë, e agjerën të rritët. A motë e Zotë i shënojë si me agjeru një mujtët. Mujtë që tërë prapë të rritët i shënojë si me agjeru një mujtët. Dhe imagina qëfar vlerë ka robi
më shënuar të i madhe Zot, se është agjërushëm në nënstop. Po kjo është begati i madhe. Pra Allahu në ka dha neve si ümmet i pejgamberit sallallahu selam, shumë specifika, ndërto pun pak, sevap shumë, shpërblim të madhe. Shpërblim të madhe, sepse Allahu do neve me në qënë gjene. Amo me punu, ka pak me sa munësh, ka pak me punu, ka pak me punu. E në mujnë ka pak. Vërtet dësen e ka prej, se po në e pasko e namaz farës. I ka prej sepse tani shumë njerëz i këshin qalu edhe atë. I falni një dit, e një javë, e një mujt pestat. Po tani ma zeshtë mu vidh, e njëse me jërënu. Edhe bën 4. Ndikë shumë t'i bëjë 6, 7, 8, 10. Edhe ati rënohet, t'i le krejt. E ja, këto që bënë farëse. Këto asë nuk shtohen, asë nuk pakohen. Kjo është Ramazan farëse, një mujtë ditë. Asë nuk shtohet, asë nuk pakohet. Je përdu ma shumë. Qeku e ki hapsiren për namaz vëllënëtar, për agjë vëllënëtar, sadaka vëllënëtara që li mosh me dha njerëzve. E kështë të mërën, haqët e vëllënëtar, nëmërë vëllënëtar, por farëzin farëse. Të tjire vëllënëtar, ata që dojnë, pak punë, shpërbën të malë të Allah, të këshën malë. Në qartë hoqë, pyqja valësët, salamu alaikum, qëfar kuptimi ka emri Malik, dhe a mundë dhe me javnu djallin që do të lindë, jo me lek, thëtë për Malik. Me lek është mbret, me lek është sëndos, Malik është pronar. Malik është posedus. Malik i thot edhe një boset madhë, një shefit një kompanijet madhë, një pranari, një kompanijet madhë. Kështë pranari i kësa kompanije? Cëllë Malik i sajna? Malik. Ka dhe kuptime tjera. Malik është edhe emri një melaqeje. Maliku, i cili është edhe roja kryesore e xhenemit. Për atë Allah i madhruar, mes tjera shkurtësik, kër i përshkruan gjendjen e xhenemlive në xhenem, se si ata kërkojnë me dalë për xhenemit, me nxjerr Allahu, me kthyer një herë në dynjat, e herë drejtohen Allahut, a khrejna minha, në zërna pisajna, her i drejtohen me laqës gjehnemit, vëna dohu vëkallu ja maliku, li akhëdhi alejna rabbuk. Kale inë kuma këthun. Dhe thano malik, li akhëdhi alejna rabbuk, letna hek qafesh zotë, letna mjë, letna mërë shpirtin. Së punja me jetu mu, së përdurohet zjerë me gjeneve. Pra Malik emni eroja kërësore e melaqët e gjenemit. Malik ka dhe emën njëzve. Malik ibn Enes ka qenë e thëmilu se lideri me dhehebet Maliki, një prej burrave më të mëdhej, ju vetëm të Medinës një atë kohë, por këtë botës islame, mandje për burra më të mëdhej që ka pasë në një njërzimi. Malik bin Enes. Malik u bire Enesit. Andaj bënë me elon emrin djallit Malik pasë në problem. Bënë edhe, po. Qartë hoqë, pytja radhësët. Selam aleikum, kam një pytje për hoqën. A kam drejt me që lullet të vore katalikve, se i kom këshyrë thët 10 vite, po ata kanë vdekë. Po sahër të kanë festat e veta, thët të qëj lullet dhe edhe se thët nga një qire të vore tynë. A kam gjuna? Po, gjuna ki. Në gjëna, sepse përveprën dhe qka që nuk është për islamit, përveprën dhe qka që nuk është për fejës tonë, për fejë për banë, për fejë. Veprimi i ndonjë vepre, në emën të fejës dhe për fejë, që së është për fejës, është bidat, është haram. Lullit, për që e që në vdekurit? Për çka njëri i që nëllë të vdekurin? Për çka e vëndez qirin të vdekurin?
ka një përgjigje, ka një arsye, për çka? Për çka ka, për çka? Dhe të pas një përgjigje. Për çka? Pra për lidh me fe, me letu, me më ngushlu, me fe për lidh. A me ke kap dalash? Dalash ke kap. Të qëllimin e kitë mirë, për rrugën e ke zhjetë gabim, dalash e ke bua. Gabima. Nuk ndihmohet të vdekurit me lule. Nuk i letohet të vdekurit me qira. Nuk i letohet të vdekurit me kurora. Nuk i letohet të vdekurit me ndërtimin e varrit, me skulptura, vizatime, moratime, hekra, gilindere. Asnjëherë. Fundja ajo është trup i ngurt i vdekur. Ai i cili përfeton e shpirtit tina. Shpirtit tina nuk kanë varë heq. Nuk kanë varë shpirtit tina. Shpirtit tina ka rrugë tjera për më ndihmu. Ai nuk i halullet, asë më erë arum lulleve. Asë më ndihmu në qiri kur gjë. Pra, gabim është, rruga që ndihku gabim. Edhe shdo rrugë që ndihë që të gabim në islam, që vëtë bidatu. Edhe është haram, edhe është mkadër për pranushme. E ti ki bëtë diqka që këronë në kondrështim me normën ligjore në raport për të vdekurit. Kërë fjallet e qirat, bash për qira, ka orë në hadith, dhe mës nuk për qirat e vdekurit me zjarë. Me zjarë. Në atë kohë, kërë ka thonë pejgamberi këtë hadith, sallallahu aleyhi wa sallem, ka qenë njohër tek me gjusit, tek zjarë potistat, për ndërin persiane. Ata e kanë adhuru zjarën, ata e kanë përdojrë, kanë marë zjarë dherën vërreza, ata në përfaltore ty në kanë dhe zjarë, zëtën, e mahabetin ngre mahabetin, apo fjallën ngre fjallën, të krishtërt, në dhezjen e qirave, në për kisha kanë për ty në, s'ka dë bëj, me fejnë kështere. Ska të bëj me realitetin, me Isaën, me Mërjimin, asë për se afer, me asë për se lartë. Për me vërtetu këte, pëse s'kanë qirat që fëtë? Pëse s'kanë? Qirinit, që fjalla zjarë, me zjarë, zjarë është për persianë, zjarë protistave, me gjusive. Qirinit, me dhe zjarë. Se nuk është qëllimit të qirit, të zjarëri. Të zjarëri. Po qire më nxatë. Dhe është i lirë, s'kanë për para s'ka pas lanë djekse. Se kurse gaz, ose në një benzin, ose naft, ose lanë djekse, diçka s'ka pas. Plena këta diju nësë. Por qire ka pas gjithë, mëti ka pas. Ka qenë për një të zjarë. Një të nxaj konat në përkisha. Këtë dy elemente të kreshterve i kanë betur. Prej presjanve, të grekt dhe pej grekve, të krishtërt. Dhe i kanë marë. Dhe këta që kanë orma vanë, me ndojnë që feja ty nështu, ju aty i bën kohë qështu. Por i kanë rajtë ata. Dhe i kanë rajtë që nuk qështu. Të fejnë ju nuk është. Mirë. Tash, ne muslimant, të jetu shumë me ta. Cëkur këtë që të këmë këqyrë. Tash ti ka hinë këry se nashta është më gjithë qështu. E jo, nuk o mirë që shtu. Nuk o mirë, asë për vete, asë për tjertë. Për ata hadith është, ndalohet me për cilë të vdekurin me zjarë. Ndalohet. Nuk banë. Kështë që bërë stikfarë dhe mëzëve për më kërgjo. Të i ke këqyrë, Allah është përbleft. Allah është përbleft, ke bo mirë që ke këqyrë. Ke bo sevap që ke këqyrë. Natyresht, me këqyrë dy pleqë. Për këtë disë për ta, është gjesti mirë. Është gjesti mirë. Të një në islam, për këtë disëja, humanizmi, ndaj gjithë kujtë, lërësohet shumë. Edhe dhe i botës shtazore, dhe i botës shtazore, ne kemi hadithet vërteta, ku pejgamberi sa të regën për shpërbimin e madhë, që kanë marë njerëzit, po dënimin e madhë që kanë marë njerëzit, pëse kanë, i kanë mëshiru hajë antë shtasët, apo pëse kanë tërturu shtasët.
kjo hi në xhenet. E ka falë Zoti, pse e dhani çanin tuaj me pi? Kjo gruaja tjetër hi në xhenem se dënë i masën e mbyllën në shpinë, nuk e as nuk e lafshim, as me hangër mjaftueshëm, as nuk e la derën qelë që me dalë me hangër vetëm i prreskon, po e mbylli në gordi maca. Pejurie, Allah e dënoj. Ndërsa atë është përblej, dhe atë ditë në Bukhari, në islam, çdo veprim, human, shpërblej të këzoti shumë. Edhe ndaj botës shtazore, e lëremo ndaj botës njerëzore. Njerëzit me gjithë dallimet e tyre fetare që i kanë, bindjet e tyre fetare, ata prapë se prapë janë njerëz edhe kanë një shejtëri më të veçantë se sa krijesat e tjera. Dhe përhi të kësaj shejtërie që i kanë, ne i vlerësojmë dhe jo harrojmë këtë shejtëri njerëzve, o harrojmë shejtëri njerëzve dhe respekti jo ndaj tyne ka sevap të madhë Zot. Është njëri ai. Kolli Zotit dhe populli, Zotit ka falë atë. Ka nevoj ndihmaj. Mërë është me ndihmu ndihmaj. Shliro njeri, ndihmaj njerit. Të pagun Zotit e kofshëpa. Në ty Allah që përblev që i ke këqyra ta pleq, por këve për më është gabim. E që artohë që pyqe radhës, po. Gabim është veprimi i lullëve, natyresht edhe i qirave, po. E që artohë që pyqe radhës, selam aleikum, ndeshta me vetë hoxhën, sa është e lejush me kjo që po shkojnë në Turki për me qetë fëmi? Fëmi e në gjithë e Turkia, së në me ka është në shukoj dy janë Turqi, me gjithë fëmi, po shkojnë më mjeku. Më mjeku, në mënyrë që ata të cilët kanë defekte, shëndetësorët, pjesërishme, jenë të aftë me linë, për nuk janë të shëndosh krejtësisht, edhe kanë nevoj për ndërhyrje mjekësore, shkëndësore, e që kjo arrihet në përmjet shkencës. Arrihet në përmjet shkencës. Me dy fjallë, Allah i ndëroft, me dy fjallë, kjo qëhet së operacion krejt, qëhet fëkëndim artificial. E që është bashkimi dy ujnave, ujë të djalit, të vajzës, ujë të burrit, edhe të gros. Kur nuk ka mundësi mënyrë natyrore më bashku ujë i njanit me tjetërin, për arsye të ndryshme shkencore, atër shkenca ndërhën e bënë e përmjet injekcionit. Kaq. Kjo fetarisht lejohet, por me kushte. E që kushti kryesor, thelbësor, është me qenë uji i burrit edhe i grusë. Mës me përzi ujin. Përzirja e ujit është haram, haram, haram i madhë. Në Turqi, Turqia me letë i madhë. Tash është më koma shumë sinceritet, por prapë se prapë, do të me pasë kujdes, pas me shkush dhe spitali. Se edhe në Turqi din me të rejtë. Për më të marë pare. Teknika qenë në spital të më ka qenë Prishtin, dhe ka ngrita këta kuza, dhe ka mburgos, dhe dhejenik, ku ka në bon, që farë fekundime, ku ta dihune, por mënyrë të paleqme. Mënyrë të paleqme. Me vjetë ka funksionaj, spitalit Turkin ka në mjekëtë. Turk, se ka në shqiptar, Turk. Tani, qëta që ditën me bëdë alaverën në Kosovë dhe shëqërë Zotit e zbëlej për shteti jo në ndoë që jam bjulli, dësa i bërgohet, dësa ka nike, ta di. Ta shkëm harum dhe taj ke puni ka dësa vite, që shka qenë, por se rast nuk ka pa me të gry se ka bërë me tjetër mesele. Njetër mesele. Ata e në Kosovë dhe i kanë mashtur, kanë rejt miletin. Kanë mashtur miletin, kanë thonë, ne ma mëndësojna me lindë fëmija ta që në kanë mëndësi me lindë një natyrore. Andaj dhe të pasë kërdes muslimani. Më siguru, mirë, ashtë operacioni, se operacion që bëhet i sinqert i paqt. Pej ujtë e burrit të gruja. Sepse ata për me marë parat, kamë që marë në ujtë zërkën tjetër, edhe lasë e në pratë punë për për. Ta një haram. Për ata aty dhe në pasë me shtërëngu shumë, dhe ndërto, edhe mjaftë që e këta me tha, unë këmë e bo adënën. Që të më e bëjë, mësë më isha ty me të përcijel, dje që në bëja dënën. Edhe në shkurma të mu qëtu.
Po, shumë i ca rasteve spitale, sepse shteti turk është shumë i fort tash. Është shumë i fort, ligje shumë strikt. Dhe atje këto sene kanë shumë parasysh, nuk besoj që letë guzojnë. Por parim lejohet. E qartë, hoqë, pyetja radhësot. Përshëndetje, hoqë ndërruar, desha të ta bëj një pyetje. Në Naime, thotë është sëmur, ka bërë operacion në kokë dhe nuk mund të ecë. Dhe prej pamundësi se nuk mund të merë abdes, ajo merë të imum. A quhet namazi saj, dhe më thona pranohet, shkaku se së mund të merë abdes vetë, dhe ka problem kur i hedhët ujë në syve, i mirën men shkaku i operacionit. Du me ditë sa është në regullë që falet me të imum apo jo. Zoti ju dhash gjithat mira. Amen. Zoti e sharoft, namën, e jelet soft, ja Rabbil Alemin, e qoft sabër e gajret, edhe e sajna, me smujnë që ka, për dhju e tjerve me nanën e ju. Kje gru koka për mashallah, mashallah i koft, gjithat smujnë që ka, edhe prap namazën në kelen, kështu dhe të me qenë muslimani. Musliman me kanë kështu. Namazën me falë në qatë formë që mundesh, në qatë mënyrë që din, dhe që ke mundësi me pa. Pra, s'ke mundësi me marrë abdest, mërë të imum. Të imum e zëvënsim i ujit. Të imum e zëvënsim i abdestit. Kush nuk ka mundësi me marrë të imum, me marrë abdest, mërë të imum. Të imum, kjo s'ka mundësi, ose fizikisht, ose shkak së mundje. Kjo pas ka dyjat. Unë kështë të thanë, jep një jep dhe stanës. Por për digjen me dhatë, sa e ka probleme edhe nëse që të ujë ftyrë. Kështë që në regullë dhe më falë me tema. Kështë në regullë kujtëj. Këtu mund të shtohet edhe diqka. Spa ku për dërësa e një ngatë, se në mund më së me qëllu fëmija ngatë. Nëse nuk ka problem nana me prek ujin ndur, mes kriz, edhe kamve, atër është të jajlani me uj. Nga njerë, veç faze, veç faze. Ullë që të, një 500 mjë qitë për para, e qëtë pak ujë ndur, edhe fërkan. Nane që për këtë dorën, e kryve një një parës. E që të rëndurve që pak uj, një tronë. Sa një lukë që ajmë është qëmë. Edhe pastaj, e që të fërka. Nuk pik poshtë. Je pa vdestë. Tamam, pastaj këthe i shep të imam. Për shkak ftyrës. Po këtu s'ka mësi nuk që lënë gjithë kërkush. Nana ka në rëvë vetë. Qëhet sabat tjetë ka flejtë ose si jenë dhe të jenë punë, mërë të imam. Namazë e më stajlenë. Hoqë, pyqja radhësët, mi më brëma dhe ishtë mi avon një pyqje hoqës. Qëkam kishë preferu, thëtë, se djali po tutët shumë. Nungën, asë në shkollë, asë kërkun, thëtë edhe veç po qanë, thëtë. Kur e pyët, pse, thëtë nuk e di. Thëtë, i lutë janë i përgjigjë nga hoqëa. Që pëllidhë me shkollë tash? Po thëtë nungën, thëtë asë në shkollë, asë kërkun, thëtë asë. Ka mundësi shkak shkollës, ka mundësi djali ka marrë tremë, është tremë dikona, frikë, ka frikësu dikosh, runa azatë. Po ka mundësi edhe vetë halitet. Ka nërë thëmija din më halit, pasha azot i madhë, nuk dhe që adë një vogli. E që i bije, për të më shku shkollë, se dhe që të më pësu i bëtë detyrat, e dhe qikrat nuk e kona, pa e kona telefonin me lujt me ta. Sën bërë sabër e menet gjithë sahatëm i detyra. Nuk mërës. Edhe e zgjedhë me to të kaj. Se të kajsh, këta nuk qenë shkollë, këta nuk qenë me mësu, kaj. Të qaj të rritë është një, është një, është një. Kjo është nga në psikologjike edhe shkë. Psikologë të thëjnë kështo. Një mu, shumë sene,
arrin me i plëtsu, me realizu shumë kërkesa, shumë nevoje me plëtsu në përmjet bajt. Pa lypeq. Sepsa e përvan ere. Me kajt, e pa që, po kry ka pun. Po kry ka pun bajt. E, mëse e? Sahër të këqitit pun e një sekund. Edhe din, tash e din që këta me një herë bujnë të rëmë të plëtsu dëshire. Tamam. Pra nuk dhe të më besu gjithë mund vajtë njëhët. E këndër ta, nësa i kam, për të se vënë veshën heqë, kanë në herë, prapë se vënë veshën heqë, kanë në herë, se vënë veshën heqë, kamë në lejë, s'ka në ma, se thot, s'pë pëshitet, s'ka asë, s'pë mërë kështë për bazë, qëto është? Pra ta nuk dhe të më bëhë nana shumë mara ke baba kërë të mija kanë. Më letë se po kanë, letë kanë mara pa. Ai mund me kajt, nëse shumë i vogël, ai mund të me kajt një, me ka nevoj për të rriturin, ka nevoj më pasru se është lagë, për nga një herë ka nevoj edhe nga ona shëndetësore me kajt e gjenur më shkinit, në rahmet e Zotit me kajt, dhëtë me kajt me gjenur më shkinit atina, më zhvillu. Po, pra, atë më së më rakas. Pra edhe kjo është me rritun, po për të me shku në shkollë, e një se kanë. Për të në me vë detyra, e një se kanë. Edhe që të ka gjithë këj lavë që e në, që të ka gjithë. Në kësa raste, në dhe me vetësu dëshirën shumë, të shkollë kemi shku, tani kaj e të s'ka problem, të shkollë kemi shku. Edhe tyrat kemi ba, nda shkoj, nda shkoj, nda shkoj. Dhe tyrat kemi ba. Thmina, nuk është letë me duku. Nuk është letë me duku. Dohet sabë, dohet metodologi me pas. Thmina dohet me ndëshku. Po me ndëshku sa me për balanaj. Për shambull, nuk ta plesë e ki dëshirë, nuk ta e për telefonë, nëse ku ta dio, nëse topi, nëse ljodrat, ose pa e bo detyrat. Ose, nuk kime bo këta, pa shku më kërku falje, nanës, a babës, a pse e thash, ose fjallë. Dhe e kupton që unë tu, buksu në hanë, hes ka me humar, kime shku më kërku falje, shka në kërku falje. Ose e bo detyrat qëpejt, sepse e li buke. A me sabër bo në këto. Për më spëzak, bënë edhe me fri fëmijët. Në regullë është të punë, sen të keqë s'ka. Me fri, në është të një rasysh, së përhanë Allah, me fri. Pa. Pytja rasër, salamu alaikum, e kom falja cimë dyherë, a kam bëjë gjënatët se nuk e kam ditë? Jo, nuk e bëjë gjënatë. Sepse të se e ke falë dyherë, e ke falë për ndo njerësi, ose ke mendu që e ke falë jashtë të kohë, ose ke harru që e ke falë, ose ke mëndu që ke pasë abdes, ose të ke pasë në njerë që të se ke falë dy reacin, të mënu që në dy acia, një acia është. Ska dërtë. Qartë hoqë, së pytja dhe sëtë. Salamu alaikum, sëtë, a mëj me pytë hoqën e ndërru, kur e shëhë të dikush të i afërëm, a është haram për shemë më thëtë me lajmëru në polici? Kjo varet, e që kjo varet. Nëse ta mërë mendja, që zgjedh problem, nuk është haram, ma ditë dohet me lemru. Sepse futët në jetin kuranur, vë të avënu, në lëbirë, vë të takua, në dihmëjni, një anë tjetërit, në mirësi dhe në dëvët shmeri. Për dimën punë të mira, nga se pëmbron dhu, pëmbron i njëri unë, prej dhune. Por, mundet me pasë edhe pasoja. E tani të më në bo mirë, bën keqë. Pasu e kam për qëllim, do është aqaj i zotë i shpijisë, po që se, e rëdhën policia në shpijë, aj më me atë gru, apo me ata djemë, nëse ka pas probleme djemë, aj më nuk rënë me ta. Dhe për jirë nuk ka kështë që pajtanë. Qa bënë të? Të mundohë me në reqë, të policia për që e thjerë, me në reqë punë. Me nërreqë punë, po të i vend që me nërreqë, e prishë e krejtë. Kështë që shumë herë, dhe sendë në pas njëri kujdes, mësë me bo keqë të mënu me bo mirë. Qëllimë është i mirë, po rrugat që njëkë ka qenë hapat gotë shumë nga pak, e pasurat kanë qenë pas tajtë më dhamë. Për në shumë parim është e lijuar, sepse të për dhe më ndalunit keqë,
Te, po dalëm ndalunit kjetë që të vetësmon është, për kjenë shtetin, dhe policis, është të po një dhunë. Shtë në këjshi, a ka mirë me ardhë njerëz me këqyrë. Nga se i masakre njerëzit, i tërtore njerëzit. O nësë fokuzim e ndërhyme së tyne, dhe atas që din që në polemroj, por në fakt atë ka dhunë të madhe, është mirë me ardhë, po. Qartë hoqë, spiqara dhe sëtë, selamu alaikum, një pytje për hoqën e ndëruar. I kam tre fëmi për martesë dhe janë fëmi të dalum, thëtë Allahu i shpërbleft. Po nuk e di që ka u bëthë, thëtë kam problem me gjithë fatin e jetës. Ku është problemi, a ka njërë smirë thëtë endë si fëmi të mi? Allahu ju në të roft për përgjizje një nanë e mbrengosme. Edhe ju e zë të rujtë atë e vlad, ja rabi ka fëmi të mirë, sa dhe lhamdila plet, pasha zë të ka fëmi të mirë, plet ka fëmi të mirë. Këto nëna, onë dëshaj në njërën për i dy gjërave. Ose, fëmija tu kanë zgjidhë dhe një kohë se shumë pak, edhe kanë betë, ose nuk kanë zgjidhë. Por, ka vakt, jemi ri, e dikur tani, kur bjerë menë që nuk e ri, tajnë me bëhet banë. Sepse, ditët të mënallën, ditët qëkojnë, vitët qëkojnë, Ty njëherë ditë karonë meni ke bëtë 30, grafërët për shambo. Tajnë i dere, sa të kujtoheshe, dëveqe, andeje, këndeje, bëhën i 34-5. Këtë bëshë 34-5, tërë me kjo vështirë me vendosë, ka kush që ta mushmene, as vetës jene mushmene. Kërën një 4-5, bëhën 40, koku për mund që abona, tani jenë kajlë me gjithë, bëhësh razim me gjithë, kënë do dikën, po apet, e ki problem, ka thu për marrë kënë të qoftë, ka prapë së në pajtanë, së në bindë vetën, ka lënë dhe 5 vjetë, e shëf, pra, ose ke zgëdhë shumë, ose ke janë ashkallu, nuk kanë ashkallu të martesa, nuk kanë ashkallu, ose që është tja dytë, mund t'i të sehire, për sehire, shka dykën bërë një rukje, ajo është sen që bëhet, a nëse kanë ashkallu vetë ata, Këtë këshaj se ka, o doft, me ra veti mas. Ne i dim që martesë është kader, është dhe sen o kader. Por kader është edhe me lip hajri. Kader është me lip hajri. Kader është me lip martesë. Kader është me lip reskon. Ty është delë pëntore, lip reskon. Ajë biznesmeni, pëntore, delë, e fillan një biznes. Nga në me javë me mujë, sen së fitan. Shka një vetë, dy vetë, dë, zërë, zërë, bak i ka hu. Qëka bëna? Elen krejta? Ja, për tja njësë, për një tjetër. Mërana ka dherët, këpëllip rëskon, këpëllip. Ndoshta nën firma i qilë kompani, ndoshta nën loj i biznisi për vana, e vajtë. Ndoshta pasën vajtë. Dikur Allahu i qënë tani ma me balok. Pra, kë është lodhë, është mundu, i është vënu, po nuk është dëshpru. Se bepet i ka marë. O ka mërana ka dirët Allahot. Ndërsa këtë jetë të martesa, këse kalkun ka më nëheqë, jo ka vakt. Jo ka vakt. Martesa e hershme është e bereqeqme. Sa ma vërë me shtu i martesa, në është ma problem. Për dy gjenit, në veçan ti për e vajsa. është problem. Dhe e fundit krejt, edhe ki mërana ka dirët Zotit. Ka nëherë Allahu t'i kujnë e shkronë që është, me s'përvuaj, e në fatë. Cikot se që dikosh nuk je ku martu, po je ku më bërë rahat. Rahat se ndohet. Shëh djem, 2-3 gra martu, ju kanë da, ju kanë nalë, ju kanë shua. Edhe t'ja një, nuk ka bëzullën qarë. Nuk ka bëzullën qarë njëri ju. Po edhe ekonomikisht nuk ka është për tu, këpë t'i me thonë, s'ka ne i t'esh me blej e buke. Nuk ka i pasë në pasë. Edhe i shumë tu nuk është i bukur. Pa nuk më bëhat rahat. Me vetë pëse nuk dhime këllëzohë. Të këndërten, shë një vajzë, me të natë mirët Allahot. Së më bëhat rahat. Dë bura, të bura, lalë. Së më bëhat rahat. Nuk është e shtirë, nuk është e shumë tunë, nuk është. Ska arës ju njëzë me lëshu. Thënë zotë, pa do më spërru. Edhe tek martesa, dikujnë Allahu nuk do me martu, do me lanë, me sëpërvu,
sa është i fort morale, sa në është të thëtë dhe zëtë që në martu ma keq. Ma keq. Për të, subhanallah. Urëcit Allahot Azza wa Jalla, Allah i të runa të evlad e të martën me qiftat hari të arabi. Amin, hoq, pyetja radhësot. Selamu alaikum, hoq. A është gjunah nëse nuk dënë me bashkëshqetu me prind të burrit, nëse është pengesët për mu dhe familjen time? Ka në ki familje ti. Ka në ka familje ja. Nuk ka të sejkë diqka vështë? Po, dhe familje është ka për qëllën fëmine vetë. Po. Po, sepse familje mërë të me thonë e babë senans. E, ata s'kanë punë këto. Jo. Ta kanë shpine vetë atje. Ata nuk kanë dhe për rëzikë këtu. Ata mund më vetë se më saferë të qike e vetë. Atë gjo ma shumë. Ata mund më marë se më saferë dhe kur gjo. Që që, shariat i kështë. Legjërish, me legjë të shariatët, hak i çdo gruje është me pas vend banimin të ndarë pe këtë dynjas. Pe këtë dynjas. Për pas me burë të vetë. Është hak i sajnë. Por, në anën tjetër, është hak i burët me këshirë prindrit. Është. Të enëse që lanë gjallë hasreti, ku në që këta prindë? Ku me që? Ku me lanë? Ty që në këtë shpinë? Më klienë prindërit. Tani, pse nuk është, pse është hak e drejtë e jutja, ti, si rëbnishë e Zotit, a nuk dhe të në shupë e kora? Apo që në shqyrë hakin të emë? Me këqyra është vetëm hakin tanë, atëherë, për shumë. Sa herë ka burë hak në bledur së të isha në vetë? Sa herë ka? Sa herë ka burë hak në shku të mishtë e vetë me qëdru? Sa herë ka burë hak me tha me lej, me liju grune vetë me nejtë me shoqë që me hi, shoqë të marë me pa e kemë shku, sa herë ka? Pa i të tanë këtë për shëpëhe. A në tëna për shëpë, po të blinë, që po të dëndë ti? Se ka obligim. Ja, hak është me vesh, grunë. Po nuk është farës, to që kjo hak është fjera farës. Po nuk është farës, me blitesha, javëm javë, e mujë mujë, e gjdo modë, e gjdo stinë, e gjdo manifestim, e gjdo të bimë, e gjdo më ledhë, nuk e ka hak, nuk e ka farës burri. Ja, se ka farës burri, jo, vallaj, se ka farës. Në ka farës burëm të blitë të katër këpucë, e të katër par papuqe, e të katër par qanta, e të katër par komplete, e të katër par... Nuk e ka hak. A shëtë që për shënë për? A shëtë? A shëtë që për shënë për burë? Pra nuk për burë veç ja, veç kjo është farës jeme dhe ka që mësë më nga nërkë më shumë. Jo, jo. Të të bërshu për mëslimani. Pra dhe ti, pra hatër burët, që e ka farë me qërë babën e nane. Dohet me dëru, me ullë krytë, edhe me thonë, Allah me ka shkuru mund qështo, e kumë dashët burë, e kumë ditë që i ka prindë. Ose, se kumë nukit për atë punë, heqa i ka, si ka. Po ta shprit ka kanë me ta, a kërja e punë. Sa ti në këta gjallë, onë me emër të Allahot me ta. Ma që fësha pas me ka pa ta, pa vjerri, pra ta të lëto, me dika ta, që shdu të shumë nuse, pa lëtë në seshtë, me dikë vihërria, pa prapë në pështë të se zdesi parë dhe gjelit, ama për në sebep që burë me fëtu gjenetin me prendë, te fëta me burë, burë fëta me prendë. Për në lushën e se ti bojë sebep, rebelohesh, dhe fë burët me dalë shpëtem, që më burë? Ja me prendë, ja me gru. Me lëshu gru, më thë gru ja në patë, o në hakë në klipa, dhe shka që asë është drejtë jam, ja. Ka dhe thmin, me ngu grun, mëse paska të drejt, e mi më lëprind veta, e mi rrëdhjedh ljotë nanës e babë, pëse më qitë pëse më në gjani vetë. Ka dhe sa ka pesh ljotë nanës e babë për e vletë bre. Që bërë të e ponë? Nuk është gru e mira që ka burë e ndonë për prindve. Vallaj nuk është gru e mira, ja. Me pletë respekt. Po nëse më vlazni ka la blake, në konata ka la blake, zëtë e kalonë më da. Ndërsa,
prindjen veç me ty, të kanë veçty, tjetë kanë përëndim, ose s'kanë heçdjem, dhe ti kam gull, me kam gulli me da, me da për prinderve, ma, ma se zëllë më ke pun, gjëna ke pun, nuk kanë regull kështu, dohet me dëru, dohet me dëru. Ma mirë ta qëtë shtu, për dënja dhe për ahiret. Po. Regull hoqë, pyqja radhësët, selam aleikum, e kam një familjar të sëmur shumë, tha që një javë është në kërhamzën e vdekjes, a bën me dhanë të qka për shpirtin e ti, a gjëna? Gjëna nuk është, ma dje është preferuar me dhanë sadaka me mjekuj ma dhe zëtë. I jep një sadak dhe lutë me këthi zëtë një ugëth. Gjënë dikon familje fëkara, në veshëm, kjo e dime, ta, kjo kohë e dime në vjeshtë, pëtëft, jep një dikuj 100, 200 euro, 300, sa keni mundësi, në fëkara e dikujna, se blejnë dhe druja që dikujna, këtë kohë, ose blej vëshqim, blej vaje, blej mishë, blej shëqerë, blej mëshë gëpekin, qantën e kjerët, mëshë, me gjana shqimore, edhe, shka të dhe familje ka dikon, që ka nevoj li jepja. Jepja. Dhe këndë gjenë në dësa qytetë Kosovës ka kuzhina publike që janë. Kush Kosovë është një kuzhin, ku hajna që lëzërët komunitetit Ashkali, pa pare, më orën për ditë, kuzhin publike. Në Pej është një kuzhin publike, në doktë të mështina, dyku një. Qo, qëto? Ata që vinë hajnë sadak, ose që jemë shpër njerëzë, ose. Ose lë fëkara që janë jepë pare njerëzë. Dhe është mirë mësa rastë, është mirë mësa rastë. Nëse te e drejtë prezidit fëkarave, është mirë mi thanë. Na në kam smutë, ose kem një antarë familje smutë. Lëtë në Zotin me këthe një hudhë. Po? Kjo punë legjitime është. Qartë hoqë? Sepse sadakoja ka efekt madhë. Sadakoja ka efekt madhë. Po. Pyetje në radhës hoqë kemi nga një motër nga Perëndimi, cila thëtë, selam aleikum, kam një pyetje për hoqën. A lejohet me punu në shtëpi të të moshuarve, puna është sa të vetëm dhëtë me ledzu edhe me lujt me ta sikur me fëmi. Nuk është puna që dhëtë me i dërgu në toalet, thëtë, apo me i vesh. Unë e di që hoqëa thëtë ka folur shumë për këtë temë. Ju përshëndes nga Gjermania, Allahu ju ruajt. Amin. Hale dhe ju gjithashtu. Punën nuk e paskat të shumë të ndishme. Nuk është shumë ndishme. Me ndishme është me pas me qenë obliguar me i pastru, është me ndishme. Kjo është me lehtë, në shallah, talë, është me lehtë. Fundja, shumica e punët që bëhen për ndyma dhe tekni, i kanë disa sene ka pak që nuk jam vendi, rëthanat, kushtet jenë të tjera. Ose ka përzirje shumë, ose ka pak fitne, ose ka... Janë shumë... Dishka ka, shumë i se në rrasë, i vetë gjithë në të rrëjtë, jo është dhe rrasë. Po nuk mune në mjë bloku njerëzve. Se i rëndojmë njerëzit. E shëriate nuk ka më i rëndu njerëzit. Shëriate ka një vletu njerëzve. Kjo nëse ka nevojnë pënua, botra, ato është nevojshën pënua, pa qarën pënua, sepse me një rogë të borë nuk mujnë në bjetu, nuk mujnë, apo në bjetojnë asa mësve dikuni, pa. Por është pa mundur, i bëri biletat e me artë të shpijemi, pa familje, në minimu babë, se na, se s'ka mundësi. Pra është nevoj me pënua, është nevoj. Për dherës është nevoj pënua të pënatë, s'ka dërtë, inshallah ta'ala. Hoqë pëtja radhësët, selam aleikum, jam një motër, i kam 5 fëmi, për burit thot për del natën, kafe dhe muzikë. Desha të pjës hoqën, am dërën zote nëse i marë pare pa djenin e ti, një këshilë thot ju lutëm. Jo, nuk është gjëna. Nuk është gjëna, marë pare pa djenin e ti në asë pak. Ma dje, bërë se vapja marë atina në pëshpresejt e zote, sepse i rumë paret, nëse që në haram. Nëse ka i gjep, i qenë haram. Kërse ka në gjep, nuk i qenë haram. E te e mërë pare, ti harun. Edhe nuk i qenë të në haram pare, nuk i harë gjemë këtë. I run që aty. Ndësa i shfrizan për fëmijët e tu, ndësa i run për nevojët të ndryshme. Që mund të ndohë për
dhe buja familjare. Qartë hoqë pëtja radhësët, salam aleikum, desha dhe të pysë hoqën, a është gjënah mi amar dorën tjerve sinuse, që është të zakonit e ne, që do të pak me u përkull, desha të di a lejohet apo jo? Aja, nuk është taj e punë fort e pëlqyeshme, nuk është e pëlqyeshme, por nuk e bojnë haram. Nuk e bojmë haram, sepse së pari, nuset nuk e bojnë për ullin tyne, nuk e marrin dorën për u madhru kërkend. E haram është kur madhruhet njëri ju. I për ullin është për madhru mbretërve, princezave, i për ullin bin ruku me madhru. Kjo është haram në shëriatën islam. Ne nuk i përullim kërkujnë, nuk i bina në ruku kërkujnë anë. Pra ta keni teknin islam, se që bëjnë në azin e lasht atje, kërë përullim, kërë përshëndit dikan, teknin është haram në islam. Ne kërkujnë nuk i përullim. Pas Allah ta zëvë gjellë. Urdhër u kjo zotin. Kështu zotin ka për urdhër. Pejgamberi sasem ka ndalu Alehi salatu wa salam. Pra motra tona, nuset, nuk i bojnë në shemë madhërimi. Ja, nuk është kjo, nuk funksionën trunë, nuk qëndërën trunë e tyre. Se dyti, aje pa gërbavet, sepse dora poshtë, jo në ullu njerësit, dhe dhe më gërbavet me marë dore. Në disa vende ja pushën dore, po disa vjetë gjithve, prinderve të burrit, mësafirën të veçant, jo po thë ndorën shajë respekti. Se treti, është një tradit e përhapën e millet, ku këndrështimi sajna mund të ketë pasuje shumë të mëdha. Për dire sa nuk është shirkë, nuk është më katë i madhë. Nëse ngullë ka me ndalu, është dro pësjel një bela matë madhe, pasoja. Për shambull, viherria. E akuzojnë grunë nusën se kë ka me ndje madhe kja. Ta që me ndjenët me akuzojnë nusën e vese ka artë shpia se dhe dje një avdë që ka. Ose dhe të parat sajna. Me akuzu se kje pas ka vete në hojtë, se kje s'pë nga formatë, se kje s'pë një për neve. Qëfar rahatije ka e grua të? Qëfar rahatije, kurse në fillim, njerëzit e perceptojnë negativisht, se figurë negative, se njeri jo të sinqert, apo jo më desë këtë atë dion, jo të mjë se ardhur. Herana kja për nusë, herana. Herana është. Nuk mëna me shtimi letë më prish me zveti. Na dhe të me ndiku më dashtë me zvete, e jo më prish me zvete njësit. Andaj nuk bëm ishte nga këtë gjana, nuk ujtaj, po ma mirë dhe të ishte, ma mirë dhe të ishte, mësë me marë të urë. Ma mirë dhe të ishte, mësë me marë, po. Hoqë pytja radhësot, salam aleikum, po kam sot problem me gjithë nusën, qëfar duaje me barë? Po, zëtë martëm, ja rabi, martëm, lutën sejtë. Martëm në qëftë hajët, e cilë më banë rahat në dënjatë dhe më dihman me shku në ahiret, më dihman me fitu zjenetin. Qaj grojë mira, e cilë të më dihman për dënja dhe të më dihman me fitu ahiretin apo fitu zjenetin. Qaj është gru. Të më banë dënja, grojë hajëri, ka shë hajëri, ta këtë në shpinë marë. Shpinë marë, grojë e këtë në burë, se këtë në shpinë marë. A ty kë ka veç burë, s'ka gërënima të shpia marë. Ka në një nështëve që pak shpia marë ka, këtë prap janë. Një gru, sa do pjak me kanë, sa do lëth me kanë, a e këthën shpinë marë. Zotë e ka lanë qështë. A ti këfë shimë falë, gruja këthën shpinë marë. Shpia ka në ujë për gru. Shpia pa gru është shumë mangët. Për njëri si njëri pa gru është i mangët. Allahu ka lanë. Do të me pas një qëftë, me pas një gru. Të ndihman për punë të dënjas, të ndihman për punë të ahiretit,
Pra të ndihmon për dinë dhe për dynja. Po edhe të ndihmon asajnë natyresh për dinë për dynja. Dhe se cili e kompletan dhe pletësan tjetër. Asë nuk jeti më i miri për ta. Për më i miri për ta se ka më të mirë tjerë, po edhe nuk është më mira për ty se ka më të mira tjera. Nuk lypët më i miri, asë më mira. Se s'ka. Se s'ka. Sa e diçka që ka nuk përfundon. Edhe nëse për momentin e merr, a arrin, po mos një kohë shumë shkurt kem pa që dikush ka më mirë, ta ndëmë lana. Po, më harnu, thot populli, më harnu, një mesatare. Një mesatare, një mesatare. Gratë nuk kënë hyria gjenetit. Gratë nuk kënë milaqë. Po dhe nuk jemi milaqë. Ne jemi njerës. Ne jemi njerës. Më rëndësi me pasë shumicën të mira, me amuj të mirat, në ahlak, në silje, në vepra. E për dërshime që i bojmë, do gabime që i bojmë, do Allah në e faljtë. Si burra, pa dhe gratë që i bojmë ka shinive, të njëjtë në gjahë. Ka njëherë nërvëzohen, hidhruhen, në bërtasin, la ilah, ilah, në bërtasin, ka njëherë. Për pe nga mirë të ka bërti të Aisha, ka njëherë ka ngritë zanën, e për Bekri, o hije të Aisha, ka liplej me hishpit pe nga mirët, sallallahu aleyhi vësallem, edhe ka ndëgjuë bjën e vetë, ka ngritë zanën, kujnë e për ngritë zanën, në burët vetë, pasaj kujnë atë cëllët burë, pe nga mirët zotët, la ilah, ilallah, pe nga mirët zanën e ullët, e zanën e në altë. Pra, për kjo nuk ka ndodhë gjithmonë të Aisha. Asë nuk ka ndodhë zakonisht. Por njëherë pas ndodhë, ka ndodhë njëherë. Dhe me thonë, është natyre grusë, për dhe natyre burët. është mangësi e grusë, për dhe mangësi e burët. është mërenda në natërshmërin, natërshmëri si grusë, mërenda natërshmëri si burët. E aje që është jashtë natërshmëri si sajna, është se të ishte shpija, e bërbërbërbër, e bërbërbër, e këpt kresë, e këtë mahalët që e në kom, e s'nalët kur, vetë dhejtë flenë s'nalët. Aje është që është në të rëshmerisë. Aje është të padërushme. Po, për ndryshe, pëse, ko, ka pak, më smarveshë, është normalë, për të më smik për i temës, lëte Allahun, dhe më së zgjithë shumë, se të pajtësh me dinin e sajna merë, merë. Së më në vendosë vetë, thuj familjes tane, shokve të dhe qërqa. One që 2 vite, 3 vite, 5 vite, 10 vite, ma pak ma shumë, jem të mundu, nuk mi vendosi. A bojnë në marveshjena? Ha, zgëmë në ju këndani. Beli val, ha, këmë më shilë sytë, edhe asë, nuk këmë po dhejtë hidhonër, se këtë nëherë. Edhe këmë 30 vete, lusë këmë bojnë nefësën, që pasha zotin, edhe ma prufshë, me behanës këmë këthi. A ti din që ata të gjëjë matë mirë, se sa që gjëndë? Që vlenë që ashtu? Po. Kjo është, kje diagnozës mund të qua është të mirë për dy gjinit, edhe për vajzë dhe për djemë. Së më më vendosti, lena njëve. Lena njëve. Lata zgjëdhë. Me emër të Allah, të zdovë qëllë. Po. Qartë hoqë, pyetja radhës sëtë, selam aleikum, qëfar duhet të bëj, kure vërej se zemra thëtë më është ngërësuar, nuk është më si për para? Po, kjo është për imanit dëptë, dhonje të e për mas dënjas, dhonje të e për mas epsheve knacive fizike, e jo shpirtërore. Kryre obligime fetare, se namazit, rëtonirërë, veç me kry. Largimi nga lezimi kuranta për rallimi, i lezimi të kuranit. Goja jote nuk mirët me dhikër të Allahot, pa mirët me kuta dion. E kështu me rallë, tëna këtu ndikojnë zemra më të dopsu, në imani më të zbej. Imani më të zbej. E pe alameteve të imanit, i në melmunun le dhini dhe dhekër Allahu, vëgjilet kulubë, më edhe të letë alehim ajatuhu, zadë të imanë, o ala rabbihim, jetë vëkëllu. Besimtarë, sinqertë janë. Pra, ata që ndjejnë imanin zemrat e tyne, ku përmenat Allahu, dhe zënejtë të Koranit, u gjilët kulupo, u lkundën zemrat bëndi, përmenë Allahu, la, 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 la. U thërëzoni, o, zëti ma. U edhe të litalih majatë, u zadët të mimana, ku lezojnë Koran,
kur dëgjën dikon të lexoj Kur'an u bëhet i mohon rritet vjen të frytë rrit ju duke se se i këti mohonjen bo pra e ndije, në zemra e ndije dhe të kodrët e nësajna kur lexoj Kur'an në zemra e të nuk ndije e përmendi kush Allah në zemra e të nuk leviz këto janë simptome të zemrës e ngurt Allahu na rujt e ilaqë është me përkujtu Allahun shumë, me bërë do, me ndje namazë, me nejtë me gatë namazë, me meditu Koranin, me lezu Koran nga dajë, me meditu, me meditu që do më në thonë Allah. Me jetu me Allahun ma gjatë, me jetu me fjallin Allah, me librin Allah. I është namazë 5 minuta dhe hecë, e vrapë në internet, e vrapë në punë, e vrapë të atje, e vrapë atje. Të hanë dë njajë ashtu. Tanë dënjaja, la ilahe illallah. Po. Hoqë këtë pytja rrëllëstat, qëfarë doaje të themë kur shpëtoj nga fatkeqësit? Elhamdulillahi lëdhi në gjani. Elhamdulillahi lëdhi që nga ka shpëtu. Elhamdulillahi lëdhi qadaju qaderëhi. Elhamdulillahi për saktimet Allah. Elhamdulillahi lëdhi selame. Elhamdulillahi për shëndet. Elhamdulillahi për selamet. Doaje me mirët, elhamdulillahi. Elhamdulillahi për selamet. Pastaj me dhonë sadak, me dhonë sadak, shef alëndërimi Zotit, me falë namazë dhe na file, shef alëndërimi Zotit, mirë Allahet në sejgjde, mirë Allahet në sejgjde, quëtë sejgjde të shukër, sejgjde falëndërimi të Zotit, që ma pështë Zotit e vladin e vlaun e pështë e muhe, se kem ka, nashkum, ligjit natyres nashkum, por ligjit natyres kështë e sjetë, kështë e kërijan, Allah, dhe Allahu nuk i la është të ligje që me na ndëmë të neja për me na mytë. Nuk i la. Si punë e ndesheve të më dha, se më rëzu për snaltit ose shumë gjana tjera. Ka në replume, rokë njeri në nuk i mytë. Apo, është ligje natyres plume mytë njeri ju në ashtë. Se e qëpanë, e dëmëtanë, qalamit, gjakë dherë dhe vdes njeri ju. Por, ta në këtu ligje thehen. Ma di edhe kër e rëgë plumin vendet në vdekje pruse, se në gjakës, në kry, në zemër, në shkni, në mëlqi. Tana këtu e pjesë e gjakës është pjesë e vdekje pruse nëse të qëllën plumi. Apo në kokë, në tru, 25 vjetë e ka najtë një, nuk dje ka qeni qekisa e cilët qëtet, për lukë të zytë bëtërore, 25 vjetë plumin tru më rana. Në tru. Dhe i resa maskë 25 viteve, dhe me thonë e ka bo 70 vjetë, asa e ka bo. Ka ndjen një dhe ka këdhimbe shku në rëngele, ha, jetë të mërë, pa të mërë, bëm, kërë e vërtetojnë dhe jetë ty bën karan të mërë, kjo plëmë. E kërë të karë o kjo plëmë, ty dhe të mua, hy, më karë fa plëmë i mëte, që përte që 50 vjetë. Edhe në këptohet se luftën e dytë botërore, atë e ka rokë një plëmë, i ka mbetë kry. Edhe njeri ka jetu 25 vjetë me ta. Edhe janë bepasu mjekta dhe kanë shkru media të buhe mave, edhe ojnë e kam lecu. Së përnë Allah. Unë kam përnë njeri vetë, me sytemi, i cili i ka ra vetës plëm këtë poshtë, i ka shku plëm e këndëj, i ka ndohë kanal, edhe djallë shna shmirë. I ka rru plëm e poshtë, i ka ndohë nalë, dhe shna shmirë ju. Pa thotë zote nuk desë. Pra, Allahot më shërej, falendereje Zotë të bare këtë ala. Hoqë, pytja fundit për sënë të thëtë, nëse kujdesari gruas të ka bo për hajrë, thëtë, dhe gruaja që ndrën jash në kurbet, kujdesari vajzës. Kujdesari vajzës, po. A ka obligim, thëtë gruaja me dëgjuburin, edhe pëse nuk ka qenë prezente, kur është bo për hajrë. Për që me dëgju? Nuk e ka të cekë, dhe që? E ka për qëllim e ngu në punë dë njas. Nëse je feju me një vajzë, fejës e plotë, kushtet e plëtsuara, shtyllat e një qahit, kushtet e plëtsuara. Por endë nuk e ke marë, është baba e vetë, për shemë pas përëndim. Tani, e ka për obligim me ju në nështru borët, endë pa martu, me në dëgjë borën, endë pa martu, thëndryshe. E ka nëse vijen deshë, kërkesa e babës dhe nanës në kërkesen e të fejuarit tani që e burrit.
cilës dhe të dhëmë përparësi vajza në këtë rast. Baba nane ka me ta petan. Për shumëla ta thojnë, ne i pe Gjermonis, këtë verë nuk përshkojmë të shpija. Si kena punë me shku? Shkojnë në dimnit. Këtë thë të du më marë këtu mu. Së një mërzit me pa. Tash një meje me marë dhe parë dhe këmë bërës punët me ardhë. Për nuk e pyti është parja, është pytja dhe urë dhe babës. Baba thë të jo bje, të ki menajtë këtu e neve. Këndët me ngu. Dohet me ngu babën. Dohet me ngu babën. Edhe nanën. Familje vetë. E jo burën. Burën e nganë kur të martohet me te. Vajza gjatë fejesës për dere sa është të këpërëndrët e saj, enda është në nënbikqyrien, në nënpërkujdesjen e përëndrëve. Enda prindi është kujdestari sajna, legjitim. është kujdestari sajna, është një shtetë, është gjithkon kujdestari sajna. Dishka me ndodhë vajzës, shtetë e prindin e thirë, sepse ajo është të të nejtë, të hangar të pi kujdestari sajna. Hanë pej parëve tina, pej mundit tina, në sofrën e tina, në kanakën, në shpinë e tina flenë. Me momentin që martohet, komplet kujdestaria, ove për cilët borët. Tash, hanë për parave të borët, në sofrën e borët, në shtratën e borët, në shpinë e borët. Kër të kalen të borët, atëherë kalen komplet në përgjithsi. Tash, borët bëhet përgjithsë për gru. Tash, prindi, me desh marë, me vetë, me marë qikën e vetë, i thëtë burët, a bëmë me marë qikën temë, me shku të dikonë, ose marë të na. Qysh a bënë? Po pa bënë, sepse tash, kujdestaria ka kalu të burë. Ma herët, burët do të me shku të prindi. Me thonë, a bënë qikën të anë, e që bjetë nusën temë, të fijuarën temë, me marë sëtë, se kemi një të bëjmë, një mledhënim, ose vdojnë me dalë me shku të dikonë bashkë. E jemi thonë, pa e të këtu, se fej, e jemi a je. Jesë jemi jo që hala. Jo që ajem, po e ka një karam dhe kënë që atje. Jo me këptim pëllot, jo me përgjithësit pëllot. Ja, ja. Ja. Hala është baba. Aje cilës më pytë. Ta është këtë rast, aje nuk ka obligim ty për shdesamet në që. Kështu që mës i bë presjen grusë. Fuj të i bje me babën të një. Të babën të një pjesnike, që më thanën? Për deri se babën tënë, ki hakë me ngu babën tënë, shumë sa mua dhe kur gjo. E, kur dështë e ojnë me mërë të lojë, atëherë, këtë nga tjera kam. Atëherë këtë nga tjera kam, jetë e ojnë. Mësë shtërë nga senë, mësë shtërë nga gjallë, mësë bë vajzës për sjenë. Po. Allah shumë lehtë hoqë, për mundin edhe për kohën, dhe ju të ndëruar shikues, Allah i ruajt, e miru të akufshim javën arshme. Wassalamu alaikum.